Vaje, se si qa bëjnë të që duken të gjata. Kto kush? Në përgjithësi, këto që janë të vogla. Kjo gjenta X-it. Okej, ha. Ma ke mbajnë dorën kështu që të duken të gjata, më kupton? Ky babet, këto para shumë, shumë se në një femi para shumë. A ke po fëti i vëmbuz në një? Po, kështu se... Ashtu. Po, disa. Pa tjetër. Pa tjetër. Jo, se jo, të rapishet buskuqi tani. A, mu do me më dikesh? Me zikemi bë. Me zikemi bë. Po, gentër, e ke puth në njërën buz? Ja, të ashtë jo ta puth gentër. Në ke puth, ma. O, është së mamën. Ka puth shumë. Po, buz, mo, jo të vaqe. E kam 24 orë, është asë kajtë bjere. Orë, gjithë tekste gjë këto? Jo, jo. A, vetëm ju pa mretë ku zoni, se valaj s'pupu shonë. E, në poni! Nëjse,